shkruan Tritan Kalo. Gazetat proqeveritare me tamtame shprehen pas samitit të Berlinit për Ballkanin Perëndimor. Tirana për një ditë qendra e Europës, eufori boshe për një organizim artistiko-koreografik të një takimi me perëndimorët që në preambulën e bashkimit të tyre flasin për bashkimin e vendeve sovrane kristiane. Ballkani Perëndimor ka gjurmëzime muslimane dhe shqiptare dhe në hartën e zgjerimeve të BE-s pas rënies së murit të Berlinit, kjo zonë e Europës që artificialisht nga diplomacia franceze u emërtua Ballkani Perëndimor, jemi saktësisht në Ish Ilirikum Peninsula, është parashikuar të bashkangjitet vendeve të tjera, jo më parë se viti 2032. U fol për konfliktin Ukrainë-Rusi, Izrael-Palestin, por jo për agresionin serb në veri të Kosovës. U fol për planin franco-german për Kosovën, pa hedhur shumë dritë mbi të, por ndërkohë, mentori politik i këti plani, presidenti francez Munë Zemër të Tiranës, deklarohet për pezullimin e vizave për Kosovën, qytetarët e së cilës ishte parashikuar të lëviznin lirshëm në hapësirën Schengen, që prej 1 janarit 2024. Kosova agresohet nga Serbia, presidenti serbe injoron samitin dhe shkon në Pekin, të takoj aleatët e tjerë të ti, ruso-kines. Kryeministri dhe UTAM nuk bzan, por vetëm vion furqëzimet dhe atyre, që kurdoher kanë qenë albanofob, dhe të cilët ndërsheku janë dhënë, vetëm kras slavëve. Vinë në Tirane dhe përfajsues të 5 vendeve të BE-s, të cilat ende nuk e kanë njohur më vetësinë e Kosovës, dhe Shqipëria nuk bzan një fjalë të vetme për këtë gjë, për këtë anormalitet të funksionimit të politikës jashtme të BE-s. Kosova është Shqipëri, Shqipëria është Kosovë. Ndaj edhe fatet tona janë bashkërisht të lidhura. Jemi shqiptar dhe për ne është e shenjë shqiptarizma si dhe fatet e shqiptarëve në trevat arbërore të 28 nëntorit 1912. Në selinë e kryeministrisë në Tiranë në 2007-ën, presidenti i SBA-s George W. Bush Jr. foli haptazi për shpalljen e mëvetësisë së Kosovës dhe më 16 tetor 2023, presidenti i Francës François Macron shpreh haptazi zi për anulimin e vizave ndaj qarkullimit të lirë të kosovarve në hapësirat Schengen, si vetmi vend në Europë që nuk mundet të qarkulloj pa viza në këto hapësira. Kryeministri im dhe juaj njëkohësisht i kërkon BE-së, përse u ofron 4500 euro në vit qytetarëve të saj dhe vetëm 138 euro qytetarëve të tjerë të vendeve jo anëtare të BE-s, kur këto vende nuk janë taksapaguese kontribuese për fondet e BE-s. Është vetëm qeveria e Shqipërisë përgjegjëse për zhvillimin e Shqipërisë, si dhe mbrojtësimin e shqiptarëve dhe jo Bashkimi Evropian. Shtetbërja është përgjegjësi vetëm e politikanëve shqiptar, jo e atyre europian. Shtetbërja nuk është një telaj o pikture që bujatiset si pas humorit e muzës së një kryeministri. Bota perëndimore nuk resht për asnjë çast të shpreh kumte albanofobe dhe slavofile edhe pas agresionit serb më 24 shtator 2023 në Banjsk të veriut të Kosovës. Sanksionet ndaj viktimave kosovare dhe shpërblime ndaj agresorve terrorist serb dhe ne na duket bedallë këtë vijemi në krah dhe në mbështetje të vëllezërve shqiptar të Kosovës. Bota perëndimore kështu ka vepruar ndër shekuj, por ne vetë si shqiptar a jemi meritor për Shqipërinë dhe për shqiptarinë tonë, ku vadis Shqipëria ime, këndej drinit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.